Sigurisht se ishte kryetari partisë dhe kjo do t'i njihet çdo kryetari. Një diskutimi, debati dhe miratimi i përbashkët është i pakapërcyeshëm, i pa negociueshëm. Ju personalisht ju ka thirrur zoti Basha apo përfaqësues të tjerë që kanë mbetur jashtë listës për të sqaruar? Jo, nuk ka pasur sqarime të tilla, por këto janë gjëra pa interes për publikun, këto janë për ajo që ka interes është. Po kryesia e Partisë Demokratike nuk është mbledhur listën? Nuk është mbledhur. Në këtë situatë të krijuar, domethënë unë mendoj se zgjidhja e vetme është largimi i kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha. Zoti Imami, po si do largohet Basha në mes fushatës elektorale? Absolutisht, sepse ka një përgjegjësi nga cila Partia Demokratike mund dali shumë më keq se me zotin Basha. Ky është problemi. Nëse nuk e perceptojmë se cili është problemi, është tjetër gjë. Atëherë, propozimi zgjidhja nuk pranohet, do të flasim datë 26. Nuk është një problem. Pra ju do kërkoni mbledhjen, po themi, të kuvendit, thirrjen e kuvendit para apo pas zgjedhjeve? Nuk po e futem procedurave. Un kam shtruar një problem politik, që mendoj që është në mbështetjet e Partisë Demokratike, në mbështetjet e fushatës saj, është një problem brenda i Partisë Demokratike, nuk është një problem i partive të tjera fare, është një problem ngushtësisht i joni, për shkak se lista duke qenë e pamiratuar sipas rregullave dhe demokracinë e mbajnë rregullat dhe procedurat, nuk është e vlefshme në një kuptim. Nuk është e vlefshme, këtë mund ta ndiqni në gjykatë, zoti Imami. Sigurisht. Sigurisht, po flasim çështjet mund ndahen dhe me marrveshje pa vajtur në gjykatë. Zoti Imami, nëse Basha me këtë listë